Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzieles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Për aq vite sa do jetoni nuk do keni më dhimbje në kocka, ja receta që ju duhet. Pjesë të ndryshme të trupit mund të preken nga artriti duke ju shkaktuar dhimbje shumë të forta. Kjo lloj dhimbje mund të qetësohet me pushimin dhe terapinë e duhur. Gjithashtu, disa kura natyrore janë shumë efektive për qetësimin e dhimbjeve që shkaktohen nga artriti. Ja disa mënyra të thjeshta që munden t'ju ndihmojnë shumë. Përzjeni 1 deri në 3 lugë uthull molle dhe 8 gota ujë ose lëng qershie. Konsumojeni këtë përzierje gjithmonë para vakteve. Vaj kokosi dhe uthull molle. Nëse doni rezultate më të mira, përzjeni 2 lugë uthull molle dhe 1 lugë vaj kokosi. Vendoseni këtë përzierje në zonën ku ndjeni dhimbje dhe rezultatet do të jenë të dukshme pas një periudhe të shkurtër kohe. Dush me uthull molle. Ju mund të bëni dush me uthull molle për këmbët. Përzini 6 gota edhe ujë dhe pak uthull molle, më pas vendosni këmbët në këtë përzierje. Nëse keni dhimbje në qafë apo në ndonjë pjesë tjetër të trupit, lagni një peshqir pambuku me këtë përzierje dhe vendoseni në qafën ose në zona të tjera ku ju keni dhimbje. Kjo është një recetë e mahnitshme dhe ju ndihmon të largoni dhimbjet nga trupi për disa vjet. Kjo recetë ju mëson si të përgatisni një përzierje e cila më pas do të përdoret për masazh. Receta përmban krip. Mund të përdoret kripa e detit dhe vaj i parafinuar. Do t'ju duhen 20 lugë vaj lule dielli ose vaj ulliri dhe 10 lugë krip për të gjithë trajtimin. Përgatitja: në një shishe qelçi vendoseni vajin e ullirit dhe kripën dhe më pas mbylleni atë të fortë. Pas disa ditësh mund ta përdorni këtë përzierje. Aplikimi: bëni masazh tek pjesët e trupit që ju dhëmbin çdo mëngjes. Filloni me 2 deri në 3 minuta masazh dhe vazhdoni derisa të arrijë 20 minuta masazh. Më pas vendosni një peshqir të lagur në zonën e masazhuar. Ky trajtim mundet që të shkaktojë acarim të vogël të lëkurës. Kjo është arsyeja pse duhet të fshini lëkurën me leckë të thatë dhe të aplikoni pudër bebesh më pas. Me këtë trajtim 10 ditor do të rigjenerohen indet dhe do të përmirësohet qarkullimi i gjakut. Gjithashtu do të zhduken dhimbjet e kokës, do të përmirësohet shikimi dhe qarkullimi i gjakut. Kjo ndodh për shkak të shkarkimit të toksinave dhe për shkak të normalizimit të metabolizmit. Ndonjëherë gjatë trajtimit mund të ndjeni marrëmendje, por kjo nuk është diçka që ndodh shpesh. Nuk ka të tjera efekte anësore nga ky trajtim dhe rezultatet janë të mahnitshme. Janë shumë faktorë të cilët shkaktojnë dhimbjen e gjunjëve të ndikuara kryesisht nga artriti, osteoartriti, artriti reumatoid dhe septik, cistet e gjurit apo frakturat. Është një nga problemet më të zakonshme shëndetësore që, sigurisht, i prek të gjithë. Dhimbjet e gjunjëve janë njëkohësisht të padurueshme dhe therrse dhe frenojnë tërësisht aktivitetin normal fizik. Sipas ekspertëve, zakonisht dhimbja e gjunjëve shoqërohet me ëndjen e tyre, kufizimin e lëvizjes normale të gjymtyrëve, probleme me ngjitjen apo dhe me zbritjen e shkallëve, qëndrimi në këmbë apo ulur, mbledhje e ujit tek gjunjët duke shkaktuar dhimbje të forta. Gjithashtu, dhimbja e gjunjëve shkaktohet edhe si pasojë e reumatizmës. Kjo sëmundje ndikon në ëndjen e gjunjëve, skuqjen e tyre dhe madje edhe në rritjen e temperaturës së trupit, vështirësi në ecje si edhe përkulje gjithashtu. Këtu ne do t'ju sugjerojmë disa metoda tërësisht natyrale dhe krejt efikase për lehtësimin e dhimbjeve të gjunjëve përmes kurave natyrale në shtëpi, si edhe për zgjedhjes së duhur të ushqimeve. Kura natyrale: vendosni kompresa me akull tek pjesa e gjurit që ju dhëmb. Mbajeni për 20 minuta dhe bëheni këtë ritual gjatë ditës. Shtrëngoni pjesët e gjurit që ju dhëmbin përmes një fashe elastike.
Mundohuni që të pushoni sa më shumë duke evituar lodhjen e gjunjëve. Bëni ecje të ngadalta të cilat nuk ndikojnë në futjen e gjunjëve në një aktivitet të plot. Vendosni jashtëk të mëdhenj poshtë gjunjëve teksa pushoni. Hidhni një lugë gjelle me piper të kuq në një filxhan me vaj ulliri. Përzijeni bashkë derisa masa homogjene të bëhet e njëjtë dhe masazhoni pjesët e gjurit në zonën që ju dhëmb. Këtë ritual ju mundet ta bëni 2 herë në ditë për një javë. Kura përmes ushqimit. Ju mundet që ta lehtësoni dhimbjen përmes një diete të mirë ushqimore në produkte të cilat janë të pasura me vitamina dhe antioksidant. Ju mund të lehtësoni dhimbjen e gjunjëve fal peshkut pasi ai përmban vitaminë B, si për shembull vitaminën B6 e cila lufton anemin, si edhe vitaminën D që është e rëndësishme për asimilimin e kalciumit, një element jetik ky për forcimin e kockave. Portokallet, duke mbajtur një sasi të konsiderueshme vitaminë C, forcojnë kockat dhe imunitetin. Perime me gjethe, spinaq, lëpjeta e të tjerë janë një burim i shkëlqyer i vitaminave, antioksidantëve A dhe C, luteinës dhe beta-karotenit. Kur këto kompozime bashkohen, krijon një mbrojtje të shkëlqyer nga krijimi i shumë sëmundjeve. Bajamet janë burime të pasura me vitamina dhe minerale. Bajamet paraqesin një nga komponentët bazë për energji si edhe vlera ushqyese. Ginger njihet si një nga produktet më të çmuara me prodhimin e gjerë të tij dhe lehtësimin e dhimbjeve nga komplikacionet të ndryshme shëndetësore. Gjithashtu, ju mundet që të kryeni aktivitet fizik. Aktiviteti fizik mundëson lëvizjen e kyçeve, nyjeve dhe kockave. Nëpërmjet tij muskujt dhe kockat bëhen më të fortë dhe më pak të ndikuara nga inflamacioni. Për më tepër, aktiviteti fizik ndihmon në elasticitetin e kyçeve dhe nyjeve dhe largon dhimbjet. Ushqimet e duhura. Ekspertët rekomandojnë konsumin e më shumë ushqimeve të pasura me acide yndyrore omega 3. Këtu përfshihen fara chia, arra, vaj ullirit, fruta dhe perimet të cilat ndër të tjera janë të pasura dhe me antioksidant. Këto ushqime ju ndihmojnë jo vetëm që të humbisni në peshë, por edhe që të zbusni dhimbjet. Vaji i ullirit. Vajin e ullirit mund ta përdorni për të masazhuar kyçet dhe nyjet 2 herë në ditë. Ekspertët gjithashtu rekomandojnë edhe konsumin e një lugë e gjysmë me vaj ulliri në ditë, një sasi që ka të njëjtën ndikim si ibuprofeni. Suplementët. Përveç ushqyerjes së duhur, ekspertët rekomandojnë konsumin e suplementeve të ndryshëm që mbështesin kockat, nyjet, kyçet dhe muskujt. Ndër suplementet më të mirë, ne mund të veçojmë vitaminën D, kalciumin dhe magnezin. Këto suplement mineralesh dhe vitaminash janë shumë të rëndësishme sepse ushqejnë dhe fuqizojnë kockat dhe kyçet. Përpos kockave, këto suplemente janë të rëndësishme edhe për shumë organe të tjera siç janë truri, zemra, stomaku dhe mëlçia. Ekspertët nënvizojnë rëndësinë e konsultave mjekësore përpara shfrytëzimit të çdo kure natyrale ose me suplement. Mjeku duhet që të jetë rregullisht i informuar për çdo ndryshim në nivelin e dhimbjes dhe ndikimin e saj në lëvizshmërinë e organizmit. Mirëpo duhet të dini se këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvendësojnë ilaçet e përshkruara nga mjeku. Para se të përdorni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse ndonjë prej këtyre përbërësve ju shkakton alergji, e mira është që të mos i përdorni këto receta të mjekësisë alternative. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në videot tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton.
Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!